Same Din Mehmeti. Për rastin në fjalë e kemi bisedën e sot me siç ju paralajmëruam në studio është zëvendës ministria e drejtësisë zonja Anita Shala. Mirë se erdhët. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Atër rasti fundit i përdhunimit të 11 vjeçarës ju ka shtyrë të themeloni një komision të posaçëm. Mund na thoni se cila është detyra e këtij komisioni, çfarë do të bëjë ai komision? Ok, është e rëndësishme të sqarojmë paraprakisht disa çështje për sa i takon adresimit të dhunës në familje dhe politikave publike që janë ndërmarrë gjatë kësaj periudhe që kur kemi marrë mandatin qeverisës për sa i takon fenomenit në fjalë. Unë jam emëruar koordinatore kombëtare për mbrojtjen nga dhuna në familje në fillim pak javë, pak ditë realisht, pas emërimit tim si zëvendës ministre drejtësisë. Me të emëruar, kam reaktivizuar grupin koordinues ndërministror për mbrojtje nga dhuna në familje, i cili është një grup që përmban përfaqësues të institucioneve përgjegjëse dhe aktorëve të tjerë institucional që kanë përgjegjësi për sa i takon adresimit të fenomenit në fjalë, si dhe me të njëjtit kemi krijuar takime të rregullta pune për të gjetur zgjidhje për sa i takon fenomenit të dhunës në familje. Në takimet e grupit koordinues ndërministror, përfaqësohen jo vetëm kryesuesit ose personat zëvendësit e tyre, personat emëruar specifikisht nga kryesuesit për të marrë pjesë në këto takime, por zhvillohen edhe me prezencën e organizatave të shoqërisë civile, si dhe partnerve ndërkombëtar të interesuar që të ndihmojnë në adresimin e këtij fenomeni, gjithmonë në rolin e vëzhgues. Ndërkohë që për institucionet parashihet që të marrin përsi për obligime dhe të t'i dalin për zot pastaj obligimeve të cilat i marrin. Një nga dakordësit në takimet e mëparshme të grupit koordinues ndërministror ka qenë edhe krijimi i grupit të përgjigjes emergjente. E kemi konsideruar të nevojshëm që në rastet kur ballafaqohemi me një situatë, me një rast i cili është i një natyre eklatante, një rast makabër, siç ishte edhe rasti i vajzës në fjalë, të kemi mundësinë që të mbledhim grupin edhe më shpejt se sa që mbledhet grupi i madh koordinues më të ngushtë njerëzve. Pikrisht, përbën një grup ekipi emergjent. Ekipi emergjent përbën një grup shumë të ngushtë realisht, të përfaqësuesve nga policia, prokuroria, mbrojtësit e viktimave, gjykata, punëtorët social dhe Ministria e Punëve të Brendshme, gjithmonë me kryesinë time si koordinatore kombëtare. Po, në takimin për të mbajtëm, kam një obligim të sqarojmë opinionin, për shkak se po flisni për dhunën në familje, por sipas kodit penal, dhunimi seksual sankcionohet me nenin tek dhuna në familje. Mm-hmm. Për të sqaruar, sepse po flasim për rastin konkret dhunimin seksual, e nëse i referohemi dhuna në familje mund të krijojmë mbase paqartësi. Vetëm për të sqaruar. Duhet kemi parasysh që prioritet qeveritar është adresimi i dhunës në familje, dhunës ndaj grave dhe dhunës në bazë gjinore. Dhe praktikisht del më gjërë se sa mandati i adresimit vetëm të dhunës në familje si fenomen. Po keni shumë të drejtë që dhunimi është vepër penale e posaçme që dallon nga vepra penale e dhunës në familje, e cila gjithsesi është e kodifikuar në dispozit posaçme në kodin ton penal. Dhe, por, të kthehemi tek puna e këtij ekipit emergjent. Në këtë rast, në rastin konkret të përdhunimit të 11 vjeçarës, cili do të jetë misioni i këtij ekipi emergjent? Çfarë do të bëjë konkretisht? Do të ndjekë nga afër gjithë procedurën që nga ekzaminimi deri tek ngritja e kallëzimit ose ngritja e akuzës apo edhe deri në aktgjykimin final, çka do të bëjmë me saksi? Në takimin e grupit të përgjigjes emergjente, jemi informuar fillimisht nga gjithë përfaqësuesit prezent për sa i takon hapave institucional që kanë ndërmarrë lidhur me rastin. Dhe kemi marrë një konfirmim prej tyre që veprimet institucionale kanë qenë në pajtim me procedurat standarde të veprimit dhe legjislacionin në fuqi. Në anën tjetër, kemi konsideruar të nevojshme edhe të ftojmë të gjithë edhe publikun e përgjithshëm, po edhe mediat të jenë të kujdesshëm në mënyrën se si raportohet mbi rastin në fjalë, marë parasysh që kemi të bëjmë me të mitur. Por, arritja kryesore nga ky diskutim me këtë grup të ngushtë është realisht krijimi i një komisioni profesional i cili do të ketë mandat që të analizoj faktorët
social, ekonomik, të cilët shojnë realisht në situatat të tila të dhunuesve të tiju dhe e bëjnë prezent këtë vepër penale në shoqërinë tonë dhe për më shumë të shikoj të kthej të mbrapa në kohë dhe të shikoj mënyrën se si janë përgjigjur institucionet rasteve të ngjashme në të kaluarën. Për më shumë, dhe kjo është më e rëndësishmja realisht, të fokusohet në një periudhë 5 vjeçare dhe të analizoj punën të cilën e kanë bërë prokuroritë dhe gjykatat në Kosovë për sa i takon adresimit të rasteve të tilla. Pra, këtë komision i posaçëm do tjetë komisioni cili do të përbëhet nga ekspert dhe sot unë mblodha dhe grupin koordinues në dërministrojë për mbrojtje nga dhuna në familje, grupin e madhë, dhe kërkova dhe mbështetje prej partnerve ndërkombëtar dhe mora një aprovim, një miratim për mbështetje dhe prej tyre për sa i takon punës së këtij komisioni profesional. Pra, këtë komision do të ketë fuqi të tillë juridike që të rikthehet të gjitha rasteve, aktgjykimeve, apo dhe atyre rasteve që nuk kanë përfunduar me këtë akuzë fare, në çka do të fokusohet? Do t'i përfshijë gjitha lëndët, apo në veçanti vetëm ato që janë gjykuar? Do të fokusohet tek që nga akt akuzat e ngritura në prokurori për sa i takon rasteve të ngjashme. Dhe do të shikoj rrjedhën e të njëjtave. Në qoftë se është parashkruar vepra penale në fjalë, në rast se është vendosur që të mos procedohet tutje të hidhet poshtë e njëjta, në rast se kemi një vendim ndëshkues për dhunuesin, si dhe çfarë politike ndëshkimore ka ndjekur gjykata në rastin e ndëshkimit. Por vetëm për rastet kur është ngritur akt akuzë? Praktikisht, kjo do të mbetet në komisionin e posaçëm, në këtë komision profesional që të vlerësoj metodologjin konkrete se si do të operojnë. Ne kemi lënë të hapur mundësin që të analizoj si punën e policisë, ashtu edhe punën e prokurorisë, gjykatës dhe të ndjeki rastin që nga fillimi i raportimit në policisë. Për shkak se një raport të Euleksit, të cilin e citoi jo më larkë se dje, një mjekë ligjore që ishte këtu me ne në studio, thotë se vetëm 40% e rasteve të denoncuara kanë përfunduar me akt akuzë. Pra jo të gjitha ato që janë denoncuar, ka pasur akt akuzë për rastet e ngacmimeve dhe dhunimeve seksuale. Po, prandaj është domosdoshme që një ekip profesional të krijojë denoncimeve apo vetëm ato që kanë akt akuzë të ngritur. Kam përshtypjen që do të mbetet në metodologjinë e ekspertëve profesional për ta determinuar një gjë të tillë. Ne sfidën kryesore që hasim realisht, përveç numrit shumë të ulët të rasteve të tilla të cilat ka një akt akuzë të konfirmuar, kemi edhe situatën e një politike ndëshkimore e cila nuk ndjek standardin e njeriu të arsyeshëm për sa i takon ndëshkimit të dhënë në rastet e tilla. Prandaj, komisioni, ky komision profesional, do të analizoj të njëjtat dhe do të na përballë drejt një realiteti se ku qëndrojmë, cilat janë sfidat për sa i takon adresimit. Do të jetë një pasqyrë plot e punës së gjykatës në raport me këtë fenomen, po thoni? Do të jetë një pasqyrë goxha e kompletuar. Ne kemi folur edhe për kohëzgjatjen e punës, se sa kohë do t'i lëmë komisionit profesional që të veprojë. Një diskutim i parë ishte që ta limitojmë në 3 muaj. Pastaj u friksua me idenë dhe këto ishin diskutime të brendshme të grupit dhe thamë ndoshta do duhet edhe pak më shumë kohë. Prandaj e lam të hapur. 6 muaj mendoj maksimalisht, për ndryshe e humbat efektin e një domosdoshmërie, sepse në fakt ky raport nga ekspertët, nga ky komision profesional, do të na ndihmoj që të drejtojmë dhe të ndërmarim edhe veprime në aspektin e politikave publike, të cilat janë të bazuar në të dhëna dhe studim dhe një studim të seguar për sa i takon fenomeni. Qka nëse raporti në tregon se ka pasur prova, ka pasur dëshmit mjaftueshme, por në fund është në ingrediencën e gjyqtarit që të vendosë për masën e denimit. Qfar do të bëni në atë rast ju? Do të ketë masa ndëshkuese, disiplinore, do të përfshihet këshilli gjyqësor, si do të veprohet? Në fakt, veç se gjyqësori është i pavarur. Pikrisht, ne kemi shumë mirë dim që kemi një ndarje të pushteteve,
e cila është shumë e shëndetshme për demokracinë tonë, realisht si e tillë. Dhe po për sa i takon rekomandimeve në fjalë, më duke që shumë herët që të aludojmë për konkluzionet që do të dalim për sa i takon vlerësimet. Unë mendoj që ky lloj raporti, raporti cilin do të apresim, do të na paraqesë një pasqyrë të qartë dhe kam përshtypjen që do t'i ndihmoj edhe gjyqtarët e prokurorët tanë që të kuptojnë se ku janë dhe të vetë reflektojnë ndoshta mbi mënyrën se si po i trajtojnë këto raste. Në rast se themi, flasim në vazhdimësi në publik, se ka pasur dënime të buta ndaj abuzuesve, ndaj dhunuesve, bëhet fjalë për kod penal që parashë sankcionet të buta, apo kjo për shkak se gjyqtari ka vendosur siç ka vendosur, siç ka përcakton kodi penal saktësisht, përcakton shkallë të mjaftueshme dënimi për këto fenomene? Kodi jon penal është relativisht i ri, shumë i ri, do të thoja. Është ri shkruar në vitin 2019, ka sjell drisi shumë të mira për sa i takon fenomenit edhe të dhunës në familje në përgjithsi, ka kodifikuar, ka njoftur si vepër penale dhunën në familje, që e cila nuk ka ekzistuar për para. Dhe për më shumë në aspektin e politikës ndëshkimore, në mendimin tim personal do thoja që është në linjë me standardet evropiane dhe me praktikat më të mira të cilat konsiderohen për momentin në aspektin e politikave ndëshkimore. Ne jemi hasur në një situatë ku realisht vendimet kanë qenë më të lehtat të mundshme për sa i takon rasteve të tilla. Dhe Mjekja ligjore që ishte dje këtu në studio, tha se rëndom, si që ajo ka arritur të monitorojmë base, ose të përcjellë rastet të cilat ka ekzaminuar vetë. A gjykimet kanë përfunduar me konkluzionin se nuk janë gjetur dëmtime trupore tek viktima. Përderisa kodi penal nuk kërkan decidivisht që të ketë dëmtime trupore të viktima, por përcakton ta sankcionoj veprën veç në bazë të pëlqimit, sepse është bërë me dhunë, pa pëlqimin e të dy palëve, pse duhet gjyqtari të vendosë mbi këtë bazë? Nuk gjenë dëmtime trupore, për i dhoj e liron të dyshuarin nga vepra. Duhet kemi parasysh dhe diçka, përsa i takon edhe zhvillimeve të rishikimit të bazës ligjore. Ne jemi në një proces shumë të rëndësishëm tashmë të hartimit të projekt ligjit për mbrojtje nga dhuna në familje. Në të njëjtin po punojmë që të identifikojmë dhe të qartësojmë edhe të definojmë më mirë edhe format e dhunës dhe të kemi për më shumë është një nismë që të shtohen edhe forma dhe të definohen edhe format të dhunës me të cilat nuk kemi të familiarizuar ose baza jonë ligjore nuk ka qeni familiarizuar deri më tash. Ndërto, për shambull, është edhe dhuna politike, nga cmimi politik, që është një form e që duhet jetë realisht edhe si vej për penale dhe të reflektohet e njëta. Në që mund të zbërtet nga cmimi politik? Në fakt, ka të bëj me pikrisht domosdoshmërinë për të mbrojtur gratë, femrat, të cilat përfshihen në politikë bërje, në qeverisje dhe të njëjtat bëhen subjekt i dhunimit, i ngacmimeve, pikrisht për të shfrytzuar atë dobësinë që janë femër dhe po mbajnë pozicionet drejtuese në fjalë. Është një praktikë e cila është goxhë konsoliduar në vendet e Amerikës Latine dhe shtete si Bolivia, e ka prezantuar praktikisht në legislacionin e tyre vendor vite më parë. Shkollë që ne po identifikojmë nga cmimi sa që jemi detyruar të adaptojmë praktika nga Amerika Latine për të sankcionuar këto vepra, është atë që i pranishëm ky lloj nga cmimi? Në fakt, çështja është që po shikojmë praktikat më të mira dhe po gjejmë mënyra se si të njëjtat t'i prezantojmë në vendin tonë. Është më e mira kur kemi një praktikë e cila ka rezultuar e suksesshme në një kontekst tjetër,
po thuaj se ndoshta dhe shumë të ngjashëm me kontekstin ton, pa çka se geografikisht larg vendit ton, po që ideja është që të paraqesim praktikat më të mira, të zgjidhim, të identifikojmë praktikat më të mira dhe të njëjta të adaptojmë në kontekstin ton. Unë mora vetëm një shembull të tillë, po dua t'ju informoj edhe një gjë që jemi edhe në pritje të finalizimit të grupit punuar që do të rishikoj kodin penal. Dhe ka linje domosdoshmëri që të rishikohet kodi penal, pikrisht për të shikuar edhe njëherë dhe kodifikimin që i bëhen krimeve veprave penale që cënojnë gratë ose kanë për subjekt gratë. Pra, do të rishikohet vetëm në këtë pjesë ku trajtohen këto lloj krime, apo është ka lindur domosdoshmëria për shkak që janë gjetur mundësi ose hapësira dhe për raste të tjera të bëhen devijime nga kodi penal dhe tipën denime të buta? Në fakt, duhet kemi parasysh që mbetet gjithmonë në diskrecionin e gjykatës që të analizoj rrethanat mbi rastin dhe të analizoj edhe ato limitet që njeh legjislacioni për të vendosur për sa i takon të njëjtave. Për fat të keq, praktika na ka treguar që në vlerësim gjykata ka qenë shumë bujare sa i takon dhunuesve. Dhe në aspektin e dhënjes së një sankcioni, një dënimi, sa më të lehtë, sa më pak rëndues për të njëjtit. Dhe si rjedhoj, vjen edhe domosdoshmëria që ti të ndërmarim diçka për sa i takon të njëjtit. Dhe duke qenë bujar me dhunuesit, me abuzuesit, kanë nxitur kjo dhe më shumë fenomenin të zhvillohet? Në fakt, një trajtim jo i mirë institucional, i një rasti të dhunës në familje, të dhunës ndaj grave, të çdo forme të dhunës, bën që të ndikohet negativisht besueshmëria në atë institucion. Menori, pas studime të konsoliduara... Po të kishte denime me 10 vjet burgim, me 15 vjet burgim për një vepër të tillë, do të friksonte të tjerat, do të mendonin më mirë se çfarë të bëjnë? Është raportuar me 10 raste ka pasur denime me kusht, ka pasur denime jashtëzakonisht të buta, 8 muaj burgim, ose edhe format të tjera denimi, nuk e di me saktësi, por po të kishte denime kapitale, le themi, me maksimumin e mundshëm, si që lejon kodi penal, do të zvoglonte, do të zbuste fenomenin që po shohim që çdo ditë më shumë është i pranishëm. Në fakt, një trajtimi mirë institucional, një trajtimi drejt institucional i një rasti të dhunës në familje, të çdo forme të dhunës, ndikon pozitivisht edhe në rritjen e besueshmërisë ndaj atij institucioni, si dhe në të njëjtën kohë dhe në shtimin e raportimit nga individët e tjerë. Ka studime të konsoliduara nga Universiteti i Oxfordit, Qendra për Kriminologji, që fokusohen tek institucioni i policisë dhe tregojnë që një kontakt i keq i një individi, një qytetari me institucionin e policisë ndikon që perceptimi mbi institucionin e policisë të bie tet fesh. Ndërkohë që një kontakt i mirë me policinë, pozitiv, një trajtim të korrekt nga ana e policisë për një individ të caktuar, ndikon që perceptimi pozitiv mbi institucionin të rritet dy fesh. Dhe si rjedhoj, do me thonë, dëmi që shkakton një trajtim jo i drejt i një rastit të caktuar, nga cili do institucion përgjegjës, se po e marrë rastin e policisë, po mendoj që një tavlen për cilin do institucion publik, ndikon që të krijohet një impresion jo i mirë për të njëjtin dhe domosdoshmërisht kur unë nuk kam besim tek një institucion publik, normalisht që kam edhe, nuk kam edhe vullnetin që ta raportoj sfidën me cilën përbërë. Përveç kësaj, zonja Shala, përveç kësaj, deri në aktgjykimin final, duhen vite të procesit në përgjykata. Shpeshherë kemi dëgjuar që familjet edhe janë tërhequr tërsisht nga padia, nga akuza. Shka ku se zgjatur me vite dhe dikur ka vendosur që të mos i rikthehen edhe njëherë asaj plagë të hapur. Çka parashihni, keni paralajmëruar se me strategjin kundërdhunës në familje, këto raste do të përshpejtohen, do të trajtohen me prioritet në gjykat, apo ndodh kjo? Duhet kemi parasysh që është e drejtë themelore e cili do qytetare, se cili qytetar, e drejta për një gjykim në kohë të arsyeshme. E njëta sankcionohet edhe me Konventën Evropiane për të drejtat të njeriut, por është një e drejt e përhershme që i njifet se cili qytetar.
për fat të kesh në vendin ton, hasim në një situatë që vendimet gjyqësore, procedura gjyqësore zgjasin në përteja fateve të arsyeshme. Që është një sfidë e cila i takon gjyqësorit dhe këshillit gjyqësor realisht për t'i dhënë një zgjidhje. Në anën tjetër, për sa i takon strategjisë të cilët ju referuat, strategjia duhet kemi parasysh që adreson e kemi një strategji për sundimin e ligjit, e cila është prapë strategji një dokument politik i hartuar nga Ministria Drejtësisë, dhe kemi një dokument të dytë politik i cili është strategjia për mbrojtje nga dhuna në familje, në të cilën janë identifikuar 140 aktivitete të cilat kanë për të cilat parashihet që të zbatohen brenda një periudhe 3 vjeçare dhe institucionet përgjegjëse kanë marrë përsipër që t'i realizojnë. Me që konsiderohen vepra penale, sepse e tjetër gjë është kur ka të bëjë me vrasje, me vdekje, vjen gjëra që nuk harrohen dhe natyrisht se palët insistojnë të arrijë drejtësi. Por në rastet e tilla viktimat që mund t'jenë vajzat të reja në momentin e dhunimit, nëse kalojnë 4 ose 5 vjet, ato ka mundësi që kanë krijuar familjen e tyre personale, janë ndarë nga prindrit dhe nuk duan më t'i nënshtrojnë një procesit të tillë. Kemi pasur rastin e fundit i cili edhe u bë publik kur gjyqtarja ka insistuar në vendimin e saj të butë se dhunuesi tashmë ka kaluar në një fazë tjetër të jetës, ka familje, ka fëmijë dhe kjo disi e amniston nga një dënim që e meriton. Andaj po them, a nuk do duhej me që janë rrethana specifikat të tila të trajtoheshin me prioritet të veçantë? Në fakt, rastet e dhunës në familje trajtohen me prioritet të veçantë për tyre. Dhe gjatë periudhës së Covidit janë trajtuar me prioritet të njëjtat. Për sa i takon prokurorisë, duhet kemi parasysh që kemi prokuror të cilët janë të profilizuar për rastet e dhunës në familje dhe kemi një prokurore cila është koordinatore e të njëjtëve. Për sa i takon gjykatës, nuk është arritur akoma që të kenë koordinator, që të kenë gjyqtar të cilët janë të profilizuar specifikisht në rastet e dhunës në familje, por ka një vullnet nga ana e Këshillit Gjyqësor që të jepet një zgjidhje dhe të shihet që të bëhet të adaptohet një praktikë e ngjashme. Po është e rëndësishme, sepse kur them është e rëndësishme ta kuptojmë rëndësinë e kësaj e këtij komisioni profesional të cilit ju referua më parë. I njëjti do të na përballi që të gjithëve, mua në cilësinë e koordinatores kombëtare, përfaqësuesit e prokurorisë, përfaqësuesit e gjykatës, përfaqësuesit e policisë, drejt realitetit për sa i takon veprimeve institucionale që po i marrim dhe mënyrës se si po i adresojmë rastet e tilla. Gjithë shqetësimi që po kanalizohet edhe me protesta, siç ishte protesta e sotme, është tek dënimet pra që jepen në rastet e tilla. Dënimet meritore për abuzuesit. Nga protesta e sotme dolën tri kërkesa. Njëra është trajtimi i drejtë dhe dënimet meritore, tjetra është krijimi i mekanizmave efektiv për trajtim me dinitet të mbijetuarve të dhunës pasi të ketë ndodhur vepra. Pra, si dhe një kërkesë tjetër që doli ishte legalizimi apo përdorimi i sprejt i rritues për vetë mbrojtje. Dhe shime që këtë pikën e pare diskutuam për dënimin meritor, më intereson të di sa ka mundësi shteti apo qëfar ka bërë teritash që të krijoj këta mekanizmat efektiv për të trajtu me dinjitet viktimat e dhunës seksuale. Qka pastaj? E tash, duhet kemi parasysh në strategjinë për mbrojtje nga dhuna në familje, një prej katër komponenteve kryesor është trajtimi i të mbijetuarës. Dhe aktivitetet që parashihen aty, bie në fush veprimin e strehimoreve, me synimin e fuqizimit të strehimoreve, në mënyrë që të ofrojnë shërbime më cilësore për të mbjetuar atë dhunës në familje. Por është raportuar që strehimoreve u është ulur buxheti në fakt.
strehimoret kanë pranuar nga buxheti i qeveris, nga buxheti i prej-ministrisë së financës, kanë pranuar një shumë rreth 400.000 euro për si vjetë. Ndërkohë që vetëm një javë më parë, nga INL-ja, ambasada amerikane, është alokuar, është ndarë edhe një shumë prej 200.000 euro. Kjo 400.000 euro është më i lartë apo më i ulët krahasuar me vitin e kaluar? Kam përshtypjen që është pak më i ulët krahasuar me vitin para prak. Pse është ulur buxheti? Në rast se parashë strategjia që të fuqizohen institucionet e tilla, me uljet buxhetit nuk është se fuqizohen. Strategjia parashef një gjë një hap edhe më tutje. Strategjia parashef që të njëjta të futen në linjë buxhetore të përhershme dhe të mos kenë më nevojë që të aplikojnë të bëjnë këto aplikimet e përveçme për të kërkuar fonde. Dhe kjo është një prej aktiviteteve të përcaktuara në strategji dhe për po, të cilën janë duke punuar ekspertët financiar. Do të shihet në praktik efekti i saj. Efekti, realizimi i saj, se kur do të bëhet e njëjta, varet prej grupit si cili është duke punuar mbi këtë çështje. Me sa jam informuar unë, ekziston një sfidë ligjore e cila kërkon që të jepet një zgjidhje dhe lidhet për sa i takon edhe me statusin e strehimoreve duke mos qenë institucione publike. Por, ekziston vullneti që të jepet një zgjidhje dhe ka individ të cilët janë duke punuar për të dhënë një zgjidhje. Unë nuk jam eksperte financiare që të di që të regoj se si mund të zgjidhet e njëta, por unë di që të regoj që është vullneti politik për t'i dhënë një zgjidhje. Por që duhet të ndryshohet me siguri baza ligjore për t'i kthyer ato institucione në institucione që hyjnë në linjën buxhetore me pagesa të rregullta, me siguri edhe kjo është paraparë. Duhet ndryshoni ndonjë legj sepse ato funksionojnë si OJQ. Kjo është si do të rregullohet statusi i tyre? Kjo është një çështje e cila do të zgjidhet prej këtij grupi i cili po merret specifikisht me adresimin e rregullimit e qëndrueshmërisë realisht financiare të strehimoreve. Por ti ju them që në strategji janë parashikuar edhe fuqizimi strehimoreve, fuqizimi tyre për të ofruar shërbime më cilësore, të cilat do t'i hynë, do t'i japin ndim ose do t'a mbështesin, le të themi, të mbjetuarën. Një mbjetuar që kalon në strehimore, synimi është që tek gjatë qëndrimit në strehimore të trajnohet, të i ti identifikohen aftësi të cila do të mund t'i përdori që pas dalis nga strehimoria të mund të ketë një pavarësi financiare dhe në këtë mënyrë të shkëputet realisht nga cikli i... Po, por jo me këtë buxhet aktual si që kanë. Në fakt, janë ankuar drejtuesët e strehimoreve të cilat janë gra, pa dyshim, në të gjitha rastet janë ankuar se vuajnë për financat të mjaftueshme, strehimorët nuk u ofrojnë asgjë dinjitoze banorëve të tyre për brenda. Pra, pa i fuqizuar financiarisht, si mund të fuqizohen aspektet e tjera? Mendoj që për këtë vit, strehimorët minimalisht nga fondet e Ministrisë Financës dhe mbështetjes nga ambasada amerikane, i marrin 600.000 euro. Nuk duhet të futem dhe të flas në detaje dhe kjo të i kalon shumën që kanë marrë vitin e kaluar nga buxheti i ministrisë. Për më shumë, ka funde komunale nga të cilat përfitojnë strehimoret. Janë anguar me dhjetra herë se komunat as pak nuk kanë bashkëpunuar me to. Dhe unë ndaj shqetësimin, bile së ndi të informoj që ministria vetëm 3 javë fundit ka bërë disa vizita në për komuna duke u fokusuar specifikisht tek buxheti i strehimoreve dhe domosdoshmëria e shtimit të buxhetit të tyre. Por, që të kthehemi te trajtimi që marrin të mbijetuarat, përveç strehimoreve, po shikohen edhe mundësit e tjera të cilat janë paraparë në strategji dhe unë ka mundësin që në takimin e radhës grupit koordinues ndërministror, të drejtoj gishtin ministrisë për kaca dhe të apyes se që ka kam bërë në këtë aspekt, në edhe krijimin e mundësive të një banimi ma fat gjatë të njëjtave. O sepse ka një periud kohore të kufizuar. Pikrisht, dhe në perceptim, është shumë e rëndësishme që të kuptojmë problemin konkret që e kemi. Kur ta dim problemin konkret, është më e lehtë që pastaj të bazohemi edhe në praktikat më të mira ndërkombëtare dhe në standarde ndërkombëtare për të dhënë një zgjidhje të njëjtë. Te pika tjetër që kërkon kërkesa që doli sot nga protesta ishte që të legalizohet përdorimi i sprejve irritues. Kjo kërkes me siguri se kërkon ndryshime ligjore. Ju duket e arsyeshme që të lejohet përdorimi i sprejve të tillë? Jemi në atë pika që kritike sa duhet
në një shtet demokratik, në një shtet të lirë, të trajnohen vajzat për të mbajtur një armë të tillë, themi, të ecin të armatosura një farë mënyre? Unë nuk e kam bërë një analizë të tillë, por unë ditë ju tregoj nga praktika e mbretërisë së bashkuar. Unë kam pasur fatin që studioj kriminologji në Oxford të Anglisë dhe një nga temat e diskutimit mbaj mend ka qenë edhe çështja e mbajtjes së sprejt, përdorimit të sprejt nga qytetarët. Dhe ka lindur si diskutim pikrisht në periudhën 2011-2012 që unë kam qenë në atë kohë në Angli dhe e kam ndjekur si debat, si diskutim. Ditë ju them që aktualisht në Angli nuk është e lejuar e njëjta. Përdorimi i sprejave të tillë i lejohet vetëm autoriteteve policore, vetëm policisë, po jo të qytetarëve të thjeshtë. Ekzistojnë disa sprej me ngjyrë, të cilët nuk janë sprej të cilët me gjithatë nuk konsiderohen si diçka që do të mund ta mbronin viktimën. Sprejt me ngjyrë. Kërkon më shumë vëmendje dhe kërkon më shumë analizë e njëjta për të kuptuar realisht në qoftë se mund të funksionojë si ide. Këto ditë ne kemi marrë një mori idesh, propozimesh për sa i takon adresimit të fenomenit. Dhe një pyetje për fund. Po, mendoj që politikat publike duhet merren bazuar në kërkime dhe në analiza të cilat ose të bazuara në një uri të caktuara. Po, për këto analiza si kur po marrin shumë kohë e ndërkohë fenomeni po shkon vetëm duke uritur. Por një pyetje për fund kam. Besoni që ky presioni publik, këto protesta, ky shqetësim masiv që është treguar, do t'i bëj edhe gjyqtarët të mendojnë më mirë në momentin kur vendosin për rastet e tilla, do të reflektojnë në vendimet e tyre dhe t'i japin vërtet dënime meritore? Domosdoshmërisht që po, kam përshtypjen që të njëjta të ndikojnë në një sensibilizim të gjithë secilit prej nesh. Po edhe vetë raportimi i rastit makabër realisht na ka bërë që të reflektojmë gjithë secilin. Të mendojmë për familjen tonë, të mendojmë për rrethin në të cilin jetojmë, mënyrën se si po jetojmë dhe ku po jetojmë realisht. Kështu që kam përshtypjen se cila do nga këto... Nuk ka lënë ditë pa pasur një raportim tek raportet e policisë që flasin për sulme të tilla. Qoftë tentim rëmbim, qoftë ngacmim seksual, qoftë edhe dhunimi, si që ishte ky i fundit. Pas dhunimit të 11 vjeçarës, janë raportuar se paku edhe 2 tentim rëmbime të vajzave të reja. Që realisht janë të tmerrshme si raste. Por, duhet kemi parasysh edhe diçka, që ne dhe kur flasim dhe po i referojmë më shumë fenomenit të dhunës në familje, duke qenë se është një teme të cilën po bëhet një vit e ca që po merrem me të, raporte, studime të më pashme, konfirmojnë nga aktorë të ndryshëm, si ndërkombëtar, po edhe të vendor, konfirmojnë që vetëm 2% e rasteve të dhunës në familje kanë qenë raportuar ose raportohen. Kemi rreth 98% rasteve të dhunës në familje të cilat mbeten të paraportuara dhe mbeten me viktimën. E këtu pasaj me siguri ka shumë arsye dhe faktorë që ndikojnë që nuk ka raportuar dhunën, duke nisur në basë edhe të ajo që thasë më herët se besimi në institucione edhe është lëkundur, përshkak se nuk janë trajtuar me vëmendjet veçantë. Shumë faleminderit që ishe sot me ne, zonja Shala. Faleminderit shumë. Nërsa ne të